بر اشکایی تاقم زمرا ماشنزین جناه مکن لوب تون یک دنیا ماشترو الله تراب سنی بان تون یک دنیا شبش ماشترو الله تراب یا سنی بان Këngëtar Mësoja Mësoja Fëmija Suaj Kur'anin Rrugën E drejt Dhe Islamin O prindër jon Nuk duhesh Fëmijën Të lazrosh Se kur do të rritet fëmija juaj Jeti kën shpejt Do të zgjidhet Për bukurash Allahu trop, se si vana Në për revista duke lexuar Jeti kën shpejt Gjeta se bukurosh shqiptar është zgjedhur A nuk frikohen jo prinderi tan Se dunjan prapa Kime lan Kime shkue në hiret Për Allah Si do të përgjigje vet Për përgjigje kime dhan Kur fëmijën tuaj nuk E kime suar të lexon Kur'an Edukatën islame fëmijë Suaj nuk ja keni mësuar Për bukurosh Të zgjedhet E keni quar Ah, mi jerët ju në gjenem Qka do të shifni Se si trupi fëmije suaj I zbuluar Se si do të digjet E unë Allahu të rëmë, qështë që banë Dhe kia pëmë prejë E unë për këtë di Kur gjallë në kamë bo Jo të ki ka trejë Qumë sultana ثم الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلا يوم الدين وبعد فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال الله تعالى أيضا يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون E falenderojmë Allahun Gjelle Shanu Vë Gjelle Gjelalu I cili është Zot dhe krijues i të gjithë kësaj gjësie Allahu Azze vë Gjell është ai i cili me rahmetin e tina Në ka bo besimtar Në ka bo prej atyre të cilit e përmendin Zotin shpesh dhe përjanda Në nëhijen e flamurit La ilaha illallah të cilin e kultivojmë dhe e dëshmojmë Se ai është i vetmi që nuk i takon i batiti as kuj tjetër vetëm se Allahut dhe gjithashtu dëshmojmë dhe deklarojmë me zemër
të mbushur me iman se dhe Muhammedi alayhi salam është rob dhe i dërguar i tij i fundit. Kën e uzën Allah nuk ka kush që mund të humb, dhe kën nuk e uzën Allah nuk ka kush mund të uzën përveç ti. Pashë dhe mëshirë e Allah u qoftë, bi pejgamberin alayhi salam mësues edukator i ynë, i cili në mësoj dinin e Allahut me palodhje dhe në vdekje, i cili në la amanet këtë din të Allahut të përcjellim dhe përcjellim familja tina, e përcjellim shokët e tina, dhe ata të cilët e përcjellim këtë din të Allahut me amanet, ashtu që shë në ka porosit Allahu, paqja dhe rahmeti Allahu qohën bita të gjithë. Allahu azza wa jalla të rëtë dhe thotë, o besimtar, o ju që besuat, frigojni Allahut me një frikë të sinqert dhe mos lejoni ndryshe me vdekje, vetëm se duke qenë besimtar. Allahu po na përmend këtu se po vdes ka njeriu. Dhe para se me vdekje, Allahu na përkujtoi mënyrë po forcuese se të kemi devotshmëri ndaj Allahut, të jemi të sinqert, të frigohemi vetëm Allahut, të drejtohemi vetëm krijuesit tan, të jemi rob vetëm tina, të kënaqemi me atë që na ka dhënë Allahu. Ta falenderojmë për atë që ne ka dhënë Allahu e më së shumti prej asaj që Allahu na ka dhënë anë këtë gjësi. Ta falenderojmë që Allahu na ka bërë prej dinit islam. Vëzër dhe ne për ju drejtohemi duke besuar amanetin apo premtimin që adhash se sa do t'ju flasim për një që e dojmë më së shumti, për atë që më së shumti kemi që, për atë që më së shumti e presim, për atë dhe punojmë. Për atë dhe jeta jonë është e kultivuar që tu abëjmë jetën sa më të mirë, e ata janë e vdatë tanë, fëmija tonë, dhe do të shohim se si islami sheh dhe i këti brezi, sheh dhe i pas arsve të njeriut, si të zilët me ta. Dhe në fillim, Allahu Gjellëshanu vë Gjellëshanu, në drejtohet me një thirje të posashmë dhe thotë, ja ju e ledhina amenu, o besimtarë, u anfusakum wa ahlikum nara. Rujeni vetë vetën e juaj mas pari dhe familjen e juaj për zjarën të gjehnemit. Vukudu hënnesu e l'hijare, që lën djekë se të ati zjarën i dëruën a zëtë. Lën djekë se me të cilin mas shumë të dhezët a i zjarën, që në këtë dunja për të dhezë zjarën është me lehtë me plinë apo me benzinë. E lën djekë si që më endijesh me lën që do të djekët dhjemët gjehnemit jënë të rupat e njezve dhe gurët, që gurën këtë dunja nuk sosët, me anë të gurët e rrëthojmë zjermin, me anë të gurët e mbrohëm që të më sosëm, e lën djekë si kryesore, në ahiret do të jetë trupi njezve dhe guri, a dhujë cili është ma i fort, a guri, a trupi njeriur. Allahu e ka ditë se trupi njeriut është më i fortë se sa guri, edhe e ka përmend për para, edhe ku trupi njeriut poset dhe në vetë vete, edhe hekër, edhe dhe gjitha elementet kemike, fizike. Për atë Allahu e përmendi që nëndjekë se më e fortë atë në qëla banë, mësë shumë të elementet djekë se është trupi njerëzve, atëhere Allahu në porosit që të ruhemi dhe mos e lënë vetë vete në tonë me arë në atë zjernë, me konë lëndë dikë se ti në runa za e mandej, masi të arrujnë vetë vetën, të i rujnë edhe familjen tonë, si që të pejgamerë a.s. Kullukum rahin, wa kullukum meshullun, anë rahi e fihi. Gjdo njeri për ju është përgjes, dhe gjdo njeri dhe të përgjes, gjdo njeri për ju është qoban, bari, dhe të përgjesit për atufën e dele që i ka amanet, dhe dhe gjdo njeri përgjes, për atë që afrallon përgjësi, edhe familja jonë, e vladi jonë, është amanet prej Allahu Gjellëshanu, Gjellë Gjellalu, saj për këtë asaj se Allahu Azze ve Gjellë, këtë, thotë Abigamera e sërë në një hadith që se ne ditina është i dokë, e krimu e uladëkum, wa ahsenu adabëkum, fa inë e uladëkum, hedijetun i lejkum, festikroni, silnu mirë me e vladë të jujë, dhe, edukoni me një edukat të lartë ata, se vërtet e vlatë të jo jënë hedije pej Zotit. Zotit o ka dhënë hedije. Kuna dënë Allahu i jep hedije, kuna nuk dënë Allahu nuk i jep. Kuna dënë Allahu i jep vetëm vajza, kuna dënë Allahu i jep vetëm djemë, kuna dënë Allahu i jep vajza dhe djemë, kuna dënë Allahu helen edhe pata. Se Allah nuk i ka kryu njerëzit asë gjenet për asë gjë tjetër, por së për të bëtë adhurim i badet. E Allahu Azze ve Gjell e din kuna midon, e kuna mos midon.
আর এর হাতি ইছিলে ইদা আকলন্দরে আল্লাহ এর হাতি ইছিলে লুকেদা আকলন্দরে আল্লাহ আই ইছিলে কত ইয়ে বয়স আকলন্দরে আল্লাহ আই ইছিলে কোবেজ বয়স এ নু কত ইয়ে আকলন্দরে আল্লাহ আই ইছিলে কত ইয়ে মেনু কোবেজ আকলন্দরে আল্লাহ আপু উবরাবুল উরাবলু ওয়া মা আল্লাহ আমোস এশে রুবেন এ জো আল্লাহ দে রুগু জোদ রুবেন জোদ দে রুগু উদে মে উদ Kjo tim vlezër, e vladi është aja që njeri unë e shte në rrugë në rrugë, e shte për me shku të faltori, e shte me shku të aji poshtëri, e shte për me shku të armiku, e shte në gjithë shka me bërë, e len për ty, e len për të një, e len edhe për ahiret. Atëherë mos e të këtë teme rëndësishme, mos e të këtë gjë rëndësishme, të gjithë Allahu në falë të vladë, por Allahu në falë të vladë, asi e vladë që duhet me konë e vladë salih, evladi e hajrit, por për të qenë evladi e hajrit, por osit islami, para se të martohesh, që t'jallë gjithë shnamën ati evladit. Sa që është një poezi, një roman, a përdika për sëri në fshatë, thët, dora që e përkun djepin, është dora që e drejton fatin njëzis. Do të thët, nana që e përkun djepin, është dora, me antë se cilës, ajo nana cila pe përkun atë djep, pe drejton fatin, bëhet njeri i edukuar, bëhet njeri i mirë, nën e edukuar, nën e mirë, edhe e vlatë një mirë. Porosit islami hala pa gjithë fmi, që të kemë gratë, të jau gjejmë fmive të nënën, me të cilën prej saj ushqehet, prej saj edukohet, prej saj e mërë gjuhën, prej saj e mërë traditat, prej saj e mërë fejnë, dhe qështë në porosit feja, qështë në marë në gruën. Thëtë për Allah, zëve, pejgamberi alayhis salam, gruën e martuin 4 sene, e martën pasuria saj, bukuria saj, familja saj, edhe dini karakteri saj. Zgjendën që të funit, se bukuria shkon, se pasuria shkon, se familja i shkon, po dini i jetë gjithmonë, ndash me qeni knashur. U martove, Allah të pali e vlatë, qëka të bëjsh me ta? Allahu në përësit. Kem një edukim të posaqëm në islam. Islam në kujdeset për poshtin që prej momentit halo palin. Halo palin. Sa që thot pejgamberi alayhis salam, edukon i fëmijët e juaj 20 vjet pa u lind ata. Që do të thosh 20 vjet të jesh vetë i edukuar, që të lindë fëmijë e edukuar. Se që shë baba dhe nama, shembol merën ata jetën e tina. Atë herë vëzër, fëmijë tanë që i kemë sot, do të shohu ma poshtë, qka ha problemi tyre? Val, a pjallon të të herkos, a mëso problemi të ne? Që në javën e kaluar, falem Allah i ka qujt burra, njërzit të cilët jam besimtar të paluhat shumë, të qyru mla, a jemi burra për i me, mos jemi vetë mashkuj? A, Allah azër që nuk pëjqun veç mashkuj, por pëjqun burra, ata të cilët jam zot e qdo seni, zot e dinit, zot e familjes, Ta të gjithë i qënë Allah në rrijal, burra. E Allah në zëve gjithë i drejtojë të në burra dhe thëtë, Ja ju e lërinë amenu ku anfusakum. Mësë spore Allah në thëtë, rrune vetë vetën. Pa qenë vetë i edukuar, pa rrujt vetë vetës më shme rrujt tërkën. Kjo me nësi të madhe, të mos ushqesh me haram, të mos veqesh me haram, të mos bëjsh haram, ta rrujsh trupin tënë, sjellën tënë, që të edukohesh, o vllazni. Mandej Allah thot, mandej edhe familjen tonë ruaj prej zjarrit të xhehenamit, prej lëndjes janë trupat e njerëzve, trupat e njerëzve, gurë që rrotina janë me laçe, të shtira, të ashpërta, të rrepta, janë ato të cilat nuk e mohojnë Allahun azza wa jall dhe veprojnë çka ti unë Allahu xhalle shanu wa xhalle jalalu. Pra me laçet janë ato të cilat e ruajnë këtë zjarr të xhehenamit. Jënë të fështira, jënë të ashtë për ta, edhe i marë trupat e njërë dhe i marë si kur një fëcof të njëllë e gjuhë në zjarë. Pa u hamen dhe pa ju dhim, sepse aje që të qenë në zjarë është ti, je vetë njëri, nuk e rujtë vetë vetën, nuk e të gjuhë fjallën Allah që të rujtë vetë vetën. Si të rujsh paminën kur vetë vetën se ke rujtë? Ma ndhe Allahu Azzu e Gjellë në të rëgënë, pasi Allahu në jep e vladë, Kush e ka për detyrë për mi mbajtë ata? Atëherë, Allah azza wa jalla thot, El walidatu yurdhina auladahunna hawlayn kamilayn. Nonat e tyre i dhanë gji, i ushqejnë fëmijët e tyre si të lindin, dy vjet të plota. Që të kuptojmë nga ky ajet se mbajtja, veshmbajtja, edukimi i fëmijëve është për babën edhe për nanën.
Allah Azogel e ka ditë se njerëzit do të shkojnë nga ajo dhe do t'i pengojnë evlatit, pej frikës se mos për jo s'ilin varfri, si që t'i më në kohën e ignorancës, njerëzit femra si u pandin për zxalë i rështin e dhejnë, dhe kështu pra vepruan, edhe nuk i bëjshin s'mi, vetëm djem t'i leshin për më rritë, se i vyshin për shkota, kurse qika u e vahishin flamen hala pa ju dolë, pa e shëju dritën e djelit. Pse pej frikës se s'kanë që kam i bajnë, pej frikës se ata, apo fmi, janë ata të cilët kanë i bëjtë të varfër. Nga kjo ilustrojmë, në rastin e Omerit, radiallahu anhu, i cili nga të regon, se ty senet të të kur i kujtoj, njona mështime kaj, e tjetra mështime qesh. Aja që mështime qesh, është kur ishëm në ignorancë, pa ardhë islamin, pa ardhë Kur'anin, e marëshëm prej hurme vëzotin, tën ditën e lume si burra, e logareshëm vetën, edhe i bëjshëm të vaf, po ka e prarimi djelë të unë të ishëm, janë isë që mi hangu një herë veshën, një herë bunën, një herë synin, një hangu shumë trupin krejt, kamët edhe jetkeve të telba, edhe në fënë funit e kryshëm edhe nevojnë e vogël bitër. Qëfar koke dhe logike të të kemi pas, kemi adhuru diçka që vetë kemi amaruje, e kemi harruje me adhuru kryusin e hurmës, kryusin tonë, Allah. Kërë kujtej të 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 mështime qesh, të sa të poshtë të kemi qenë, të sa të këqi kemi qenë, që ke logika jonë që kena menu jem dikushi, s'kemi ditë se kemi kërkushi. Dhe ajo që është të bëjtë, është rasti, kur Allahu ma fali mund një vajzë, hënë sot hënesa do të mësë, hënë sot hënesa do të hekë qafe, turpi ma, humbi e mave, por u rritë vajza, u bëni për me një babën me ndjerë, e morë një ditë të palenë dili, dhe nuk i kishtë e lënë në dorë pëshnisë vetë kur, për me di që ka kështë qikaj, pej turpi të madhë, shkohën shkretin, e hapa një grup dhe e fu, edhe qova futa në ashkretin, po drëgjata, a e që pështi me qajt, ko e hapi grupën, mu ullodha dhe thëm, te isha i me komplohnu me dhej, dhe më tha, pej vëshlije, do të endë zi ke më fol, erdë më thëmë, o ba me agjuhën e të miju të vogël, edhe erdë po më fshin, thëllëpin, po më fshin, te isha, pej frike, që do të pej turpi që pata, që e vladin nuk e du me pas qik, po e vetë mashkuj, e kapa me atë zemër të forë, edhe gjuha, edhe mbulova, sa qere sytë, e mshere sytë, prej shpicisë të male, dhe nuk i tuta dhe të Allahu, kur e shohë dhe dëgjoj këtë, thëtë, om kujtën kujtohet, kem ka një mështepër me qajtë, se atë ditë kur dhe të vetët të mija, për qëfar gjënohi e mbytur, qëfar gjënohi pa qika jeme, që e mbytohme. Se herë ka rizu o mirë, dhe Allah në këtë fjallë, e ka shti për me qajtë, se vajzën e vetë e shtini për zgjallin dhe. Edhe sot e kësoj dite, po në dhimëzën ata cilët po kanë vajza shumë, po lypëm vetëm djelë, po hëmë drejtën vajzën, djemë vajzave, po i shkelim drejtët e tyre, por nuk me falendra Allah, që Allah ka falë qika po djallë, ka falë se dikuj si ka falë, heqë. Atëherë o vla, o musliman, o ti që tu la ilaha illa Allah, Allahu në nëzirë për kësoj erësire, nuk në dënë për me konë në këtë erësirë, edhe në garantoj dhe ta, wala të këtulu e vladëkum, mos i mbyt një thmit e juaj, khashjet e imlakin, nahnu në rëzukukum, o i ahum, mos i mbyt një thmit e juaj për frike se s'kena mu mujtë me majtë ata, na ju furnizojmë juve edhe ata, ne e furnizu së aty në thmive, në atë moment që Allah e jep shpirtin ati fmiu, ja caktën rizkun, ja caktën e gjenin, ja caktën e fakën, ja caktën e amelet, 4 sene, për të cilat sene i kem të garantuar, o vlasni, atëhere, edhe 20.000 të pas, edhe 30.000 të pas, ti ka dhënë Allah, vazhë vë gjenë, të qëtë e kanë i darën pej Allah, gjellë e shanu, po e jodja është ti edukosh. E jodja nuk është ti jekë më hamërë me pi, atë rizka më jadhënë Allah, ja për garantuar, e jodja është ti edukosh. O vlasni, nuk e kryu e ti, që ata ti e ufshesh, po ti e kryu e që ata ti edukosh. Kur të edukohen, edhe e rizku është i hajrit. Kur nuk edukohen, edhe rizku nuk ju vetë atyne. Është vetë me i gamere aleyhi sallam, sallallahu aleyhi wa sallam, se cilë i gjuna është me i madhe, a dhe më lgunu, ka hëmë me i gamere aleyhi sallam, me i madhe gjuna është, me i po zotit shirkë, në i badet, me i boj, ma të dikujtë të rëqë Allah, përveç Allah të zë vëgjelë. Se ajo është kriju si jëtë, ajo ka kriju tyhe. Dhe Allah të, wa ma khalaqtu l-jinna wal-insa illa li'budun.
si kum kriju e gjenë atë tjetë për që tjetër vetëm se të bojnë i badet. E dyta, apo më thati i ty që është gjëna i madhë, është të mbyshë evladin tënë pej frikës e s'ki që ka me hangër me të. Me fjallë tjera, të mbyshë evladin tënë pej tute se aj po vohë për rritët e s'ki ma që ka me ushqyje e jetë momë për ushqyjë tjetë mi. Ose, në këtë adhë hinë abortimet të cilat për i bojnë, sot gratë tona, runa za, si të abortësh, si të ke i gjallë dhe bytë njëjtë është. Një. Të dhe në pyjtje, si barkën e nëmën, si e pyjtje e aburton, si mas e tërin, është e njëtë Allah Azze Vajgjel, se Allah Azze Vajgjel, kush e pyjtë fmit, se Allah Azze Vajgjel, kush e pyjtë evlet, nuk po të të mbarkë apo jashtë, evlet e janë i yti është taj, se Allah po do në këtë dunja, pas o do në këtë dunja, e Allah, Islami e ndalën aburtimin, për pës, onë dy raste, nëse nëna rrezikohet ose evladin i mendoni të mend të madhe dhe është mundje gjithë secila na pason këto dy raste ka lejuar Islami por ndryshe kurse si po në qoftë se është i pa babë pa nën do edhe në këtë rast nuk lejohet para për tuaj lemo të jetë me një çap runa zon gjinohi i tretë secila nuk është tema jo po bëja për kujtëm hadithin është që thot pejgamberi alajhissalam gjinohi më është me bozina me gruën e kuishis me mashtru kuishi shkojshia shkon në punë edhe te punon me gruën e tina punë të amoralitetit. Të tri gjënoha janë prej gjënoha më të mëdhaja që Allahu Azze ve Xhel është shumë i hidhruar të tyre. Cilat janë ato? Shirku. E dyta, me bit e vladin tënë. Edhe treta, me bazina me gruën e kojshis tënë. Tash, Islami në të regon se si të sëllëm dhe qka të bojmë për fmita që me zisprej se për me nafalë Allah. I presim ato ditë në padurim që me ndëji një fmi, që me pas një fmi me qitë në beshik për ta përkunur. Tash, nisi prind, qka duhet të bajim për ta? Si të ditë e tutje. Tëtë të i kamera rejë i selam, gjdo fmi, fmija është i lidhur për banketin e tina. Akika. Që këto dohet në ashtë një se bojmë. Me falendëru Allah, me prej, nëse të kalin djallë, dy desh, nëse të kalin qik, një dash. Nëse ki mundësi, me prej këtë, dhe asë njëri nuk e bëjmë këtë. E në ditën e 7, të tina të lindjes, mandej, mja gjitë emrin e mirë, mandej, mja ru kokën, mja ru e flokët e tina, aja bëjmë në këto, a dhëmë sa dhëmë për e vladin tënë, apo nuk e dhëmë. Mandej, në lidhe me këtë, në apësën islami se qëfar obligime shkemi ndaj fëmijëve, dhe në tregonë se 5 sene jënë të cilat, jënë të hershme. Ato janë synetia të mashkujt, do të rrumja e vendeve të dyta në nësjetlave, shkurtimi i mustaqeve, shkurtimi i thëjve, është prej syneteve që rrjedhë prej kohërat të lashta që kanë përcil pej Ibrahimit, Musajt, Isajt e të Muhammed a.s. A thune e krytëm obligimin tanë, pas e linë të fëmija, atëhere, thot pejgamber a.s. që ne kur në linë të fëmija, në t'ja gjesëm emrin e mirë, që t'ja gjesëm emrin e mirë, që t'ja prejmë kurbanin atina, t'ja prejmë akikën atina, që të bëjmë sadok për dhënin e vleshën e kalonë Allah Azze ve Xhel, mirë po, në veshën e djatë t'i këndohet e zoni, e në veshën e majtë t'i këndohet i kameti. A thu valë ne a i bëjmë këta jo, dhëni e për e vletë tëmë. Se kjo e pse ajo? Pse e zoni? Pse fëmija pëqanë kur polinë? Valë, mos pëdin se ka babën e mija për keq. Mos pëdin ka rezga me ka rezg. Jo, ato shkoj djalli malguar e në ziti. Që ta edukoj, ta merë me vetit, mos në ngoj babën e nanën e vetë. E mos me ngërës këmë ku babën e nanën e vetë, bolë është. Atëherë, shpenzo në vladin tënë. Mos të dhimët, asë që ta edukosh e vladin tënë, se që në fillim në startë, filloj një qështë e rëzikshme, a të e rujti djallë e malguar për ati thiret e zoni, për të larguar djallë e malguar për i trupit tina, të jeti begat shumaj, të jeti shëndoshaj, dhe të jet aj që dënë ti, se baba për evladin dënë mësë shumë ti. Evladin ka qërë me për më mirë se vetë vetën, atër duke unisë nga kjo, Islami në porosi që të kemë respekt nda i fëmive tanë, të edukojmë ata dhe të jemë të ndeshëm dhe tyne, mandej të jemë të barabartë në dhëndje, dësë mos të dalojmë qikat edhe djelët. Më thomë i dalë qikat ma shumë, a djelët ma shumë, por të dojmë të barabartë, të respektojmë të gjithë njëjtë dhe të udhëm të gjithë dhe njëjtë pa i ndalua.
dhe Allahu Azza wa pejgamberi alayhis salam na mëson dash pasi që na mësoi se si të sillen me lindjen e tyre dhe për më edukuar me gjithë emrin e mirë, thot muru auladukum bis salat. Urnoni fëmijët e ju për namaz, më një herë. Urni i parë për evladin namazin. Urni i parë që Allahu dhe pejgamberi alayhis salam e kanë patur rrugës që fëmijës tënd që ti e dëmës shumë ti, që është bëjosh ka zemrës tome, që ti e dëmë mirë se vetë vetë më konë ajë, është që ta urnash me një urdhër, muru e uladëkum bis salat. Urnën e evladin e juj, që të falë namaz. A kemi urnur e djanë të një herë, a qikën tonë për me fa namaz. A mos balë veç një aprin i takve me një dritë zemrës një aftën, e këmë fri borqën të ti, ja. Me urnu e thmi për me fa namaz në kur. U hum e bëne u sërë o sini, kur i kanë 7 vjetë. Deri 7 vjetë, jo ambilë që edukatën që shduhet. Po e shetë që s'ka mbilë edukat për 6 vjetë, se fria si kur guri, që shtë ta gdhenë shbëhet. E edukove, e shetë, dhe fillon me urnutash. Në moshë 7 vjeqare fillon me kuptu që ka është urdhri. Atëherë urno me babës e nëmës, me pas urnë e parë, me dik, me urnu e për me falë. Me kry namaz. Pa i se po përsh, pa i se di mu fa me mardes, urno në atë mënyrë që është dhe ti. Që është mundet haj, urno. Kur, kur ti ka 7 vjetë, mandetat Allah, pejgamberi alayhis salam, wa dribu hum aleyha, edhe nuk ka tjetër ibadet që ka thonë pejgamberi, duhet me rritmin veç për namaz. As nuk duhet me rrit që sa gjëran, as duhet me rrit që së shkon haqë, as duhet me rrit për atë një ibadet, për post për namaz. Për namaz në juhët babes, për me rrit e vladin, e jo me rrit me shkatu, me menqu poshtë në atë aspektin, me kopë shtokën me mytë, për me rrit me një raje që është edukative. Me rrit dhe të kur, kur t'i mushe 10 vjetë. Te, i s'kam për në kalë dhenë, kur t'i mushe 10 vjetë, e shetë që nuk e ka marë edukatën të mënë që duhet, bon ka pak me ja tërgu flakareshën, me qëllëm ja tutu, me ja kalëtu dhe tutën ka pak, se aj, që ta që ka me hirë për 85 vjetë, edhe ma s'ka me ta ndëgju fjallën ta në kur, lehi më kujet fjallë Allah, të zëshe. Qëfar edukimi do t'a këtë minë? Edukimi më i një ndajmit është namazi, vallaj o vlon, eduku o vlon, e vlonin të për namaz, e kjo eduku për qëshka. Për qëshka, e kjo vetë për vetë vetë të tonë. Me i dhërejt mi të ju e pëllën për namaz kur i bushin e ta 10 vjetë. Ma ndaj në këshillë për i gamerë, në këshillë interesan mes modrës edhe vlonët. Qa me bërë? Vë farë rëku bejnë në unë fi më dhajë. Edhe ndani, më si leni me flejt, bashkë vlonë e modrën në shtratë. Në në shtratë, së bëmë e flejt, modrë edhe vlonë. Se, i stomi, i shenë sen të herët, edhe i ndonë rrugët herët, që pej bështije me bo që femra ka botën e vetë, që moshkullu e ka botën e vetë. Femra duhet të jetë tjetër, moshkullu duhet të jetë tjetër. Ta kuptoj gjinin, femrore, gjinia, femrore, ta kuptoj gjinin, mashkullore, gjinia, mashkullore. E në lidhe me këtë, dhe pe përmëndojnë Omerë r.a. anë, thëtë, për obligimet e babës ndaj e vladit, pasë prejnë vetë, thëtë, prej obligime është mi mësu ata, mi jo dhëtë edukat, ma dej, mi jam mësu shkrim, drejt shkrim lezimin, dhe mu jam mësu aty një edhe e gjuhe me shigjeta. Por sot shigjeta s'kem, dhe dhëtë mi jam mësu edhe mbrojtin. Më ditë mu mbrojtaj, dhe luftimin. Dhe thotë, e nda jërë zë pohu illa halalën të i gjeba. E që kemë menën si shmja, dhe kur mos me ushi e vladin tënë veç me halal. Mos lejo dhe në shpinë tëne me quen, haram, e vladë jytë me hangër, se ajo ka me të ba që ka me të gërrit ditën e kiametit, atë ditë kur do t'ikum prej vladë, kur do t'ikum prej babë e nome, kur do t'ikum prej grus, edhe e vladit që dojë mas shumë ti, atë ditë kjo e vladë ka me të ba, baba jem, a me haram më ke ushy, o baba jem, i eshku në organizatë ke vijet me që të parën ke ushy, o baba jem, i eshku filan alën ke vijet e me që të parën ke ushy, o baba jem, krejt këto të cilat i ka hangër e vladë jytë, që të jo mundu për të, kam i të dalë dhe kam i kërku fundërteje ditën e kiametit. Atëherë, Allah azze gjithëtem në ajitë kërënën, ja ju e ledhina e me nuk uën, fëse kumë ehdi kumë nara. O besimtar, runëve të vetën e juaj edhe familjen e juaj për zjarë, e më e ngushtë anështë kush e vladi.
të jenë të edukuar, e lusëm Allah azë vë gjellë, që të nga bënë besimtar, që të jenë edukator të mirë të evlatëve tanë, e nëse familja është të shëndosh, edhe shteti është të shëndosh, e nëse shtetit jetë të shëndosha, edhe islami është të shëndosh, bëjë dhe Allah ta'ala, dhe ka kjo kuptojmë se theja islame urnon vetëm në të mira, dhe në të mbëve shqia, qka është të do të njërë, dhe qka do të njërë, dhe qka do të njërë, dhe qka do të أحب الله والإسلام أحب الله والإسلام أحب الله والإسلام القرآن والجنة أحب جحافل الإيمان وقراءة السنة أحب الله والإسلام والقرآن والجنة أحب جحافل الإيمان ترفع راية السنة أحب الله والإسلام والقرآن والجنة أحب جحافل الإيمان ترفع راية السنة جدودي ندنا ساروا وللعلياء قد صاروا جدودي ندنا ساروا وللعلياء قد صاروا